Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot kam sjell një ëmbëlsirë shumë të thjesht për përgatitje, cila përgatitet vetëm se me tri përbërës, bëhet si gjallë, shumë e shijshme për konsumim, shkon shumë pas siptarit, kam përgatitur kajmaqin në tavë dheu, besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shihni video në vazhdim. Filloj me përgatitjen e kësaj ëmbëlsire shumë të vjetër tradicionale, e cila përgatitet vetëm me tre përbërës: me vez, sheqer dhe qumsht. Mirpo qumshti duhet të jetë zakonisht bio, ose mund ta bleni në market me yndyrë të lartë, mirpo me bio do ju dalë ëmbëlsira shumë e mirë. Vezët në të marketit bojnë, nuk do ketë problem. Tu në e në kam thuj 15 vez, pra për se cilën vez do na nevojitet 100 ml me qumsht dhe një luk gjele me sheqer. Pra këtu i kam 15 vez dhe dhe jashtoj 15 luk gjele me sheqer. Dhe luga e fundit 15. Tash e morim një tel kuzhine dhe i rrahi mirë që vezët e sheqerit të bëhen në një mas. I rrahim kështu rreth një minutë. Pasi i kam rrahur mirë vezët, atëherë e marr një tenxhere. Dhe tenxheria duhet tjetë sterilizuar mirë, kam la me ujë valë nxet dhe njëherë kam hedhë ujë, kam vluar dhe më pas do e vloj tash qumshtin, në këtë mënyrë nuk ka shansë që të bëhet prishja e qumshtit, shtojmë qumshtin. Shtojmë një liter e gjysmë, si që cega dhe në fillim. Dhe izim zjarin dhe në temperaturë mesatare e nxejmë qumshtin gjeri sa ta dyrojnë gishtat e dorës. Qumshti është nxejë dhe në atë mas që dyrojnë gishtat e dorës, atëherë largojmë nga zjarin. Dhe qumshtin kështu të nxejtë ja hedhim vezve dhe sheqerit, shtojmë kështu nga dalë duke përzier masën, shtojmë përzinë. Përgatitja është e thjesht, nuk ju merr shumë kohë. Vërtet ja vlen përgatitje këtë ëmbëlsirë, sidomos kur keni mysafir, keni shpëtim shumë shpejt përgatitet, vetëm se merr kohë për pjekje. E përzijmë kështu, vetëm se për disa sekonda. Besoj se është mjaftueshëm. Tash e morim tenxherën ku e bënëm zirjen apo vlimin e qumshtit. Dhe ja vendosim një kulluse, kështu, dhe përgatit një më letë ose me dy persona në njëjnë më të mëdha, mi po tek të nxerja mund të vendoj si kulluisen që mos të mboj askush, dhe filloj që të kaloj masën kështu në kulluise, dhe kulloj të tërën, vetëm se dhe pak në kangel, kemi kulluar masën, i të shifët ka ngellë një masë pak më e trash në fund, nga të bardhat e vezës, mirë po dhe kjo do kulluhet, pjesa më e madhe. Besoj se është mjaftueshëm. Kemi bërë dhe kullimin e masës, atëherë morim një garushte dhe me garushte masën do e hedhim në përenët ku do bëjmë pjekjen. Ju mund të bëjmë një pjekje në një tepsin të botës kështu, apo tepsi qelqi, thinku, mvarët, se si e doni. Mirë po kësa i radhë unë e kam vendosur që të bëjmë në përto pjatat e vogla, kështu që janë të dheu dhe pjekja do bëhet më shpejt dhe do dalin shumë mirë. Unë këto pjatat i kam vendosur në tepsi që ta kem më lehtë kur ti vendosit të gjitha në furë,
ju mund që mos t'i vendosni, mund shtu nga një nga një, mirë po do ju merë kohë dhe do ftohet furra, gjatë kohës që do i fusni, kështu për një herë më shpejt do bëhet procesi i futjes në furrë. Dhe kështu në mënyrë të njëjtë bëjmë mbushjen e gjithë pjatave, gjatë kohës që jam duke bërë mbushjen, e kam dhejës furrën në shporeti që të nxehët mirë në 250 gradë. Pra furra duhet jetë e nxehur mirë në 250 gradë dhe në mënyrën e njëjtë i mbushim kështu gjithë pjatat. Kam mbushur pjatat me masën e përgatitur, kam mbushur 9 pjatat mdhaja dhe 2 më të vogla. Këto i kam mbushur për fëmijët e vllaut, i kam në iftar sot dhe ju kam bërë qefi, kështu që në pjatat vogla ju kam hedhur. Dhe tepsinë do e fus në furrë nxehtë, 250 gradë, për 5 minuta dhe më pas dhe uli temperaturën në 90 gradë dhe do i pjeki kajmaçinat për 4 orë. Kajmaçinat i kam largu nga furra, i kam vendosur kështu në një dras, i lojnë që të ftohen dikon për 5-6 orë, ose i fusin në frigorifer, do ftohen më shpejt dhe do janë gati për konsumim. Kajmaçinat janë ftohur, janë gati që t'i konsumoj gjatë vaktit të iftarit apo pas iftarit, varet se si i doni. Vërtet ka ndalë shumë të mirë, ta mori një dhe ta shefni se si ka dalë nga mërëndësia, vërtet ka dalë si gjatë. Po edhe po mjën e bukur, por besoj se dhe shia nuk ka për një më bu, gjithë ju motra që e përgadisni në këtë mënyrë, ka i maqinin kështu në tava dheut, ju bëft mirë, kurse ju motra që ndoni ku, dhe i shifni videot e mija, më jepni përkraje në to, ju falinderit, Zoti ju pranoft lutjet ditën e agjerimit, mirëveqin nga Sofra Shqiptare, deri në recetën e radhës.